Rusha është seriali më i ri në vend. Protagonistja, Doresa Regja, tregon gjithçka rreth këtij projekti. Që nga epizodi parë i serialit Rusha, interesimi publikut ishte shumë i madh. Ky serial është dram bashkohore me elementet të thrillerit, si i tillë përbën risi në skenën tonë mediale dhe mund të thuhet se është ndër projektet më ambicioze të kësaj natyre ndër vite. Producentja dhe aktorja me rolin kryesor në këtë serial, Doresa Regja, rrëfen detajisht sfida dhe rrugëtimin e këtij projekti. Po, jemi kënë sigur që kome sjell një ndryshim në treg, për shkak që na që edhe si Gjirov që 4 vjetë që egzistojmë, kemi prodhu dhere më tash vetëm seriale komedi. Në momentin që ju ofrua roli Rushës, Doresës ju desh një muaj që ta marrë në konsiderat. Vendim as pak i letë. Unë jam një ndër ato aktorët që tutet shumë. Që vdes për tutet. Kështu që kërë kena gjiru pilotin, nuk unë... U më nëjësha me im shef durt, kështu më s'mu vrej që... po më dridhë në nësta prej... Se përgjësi shumë e madhe, është dy herë përgjësi, edhe përgjësi ndaj profesionit tam, si aktore, po është edhe përgjësin ndaj besimit krejt ekipit dhe ndaj Gjirafës që ma kanë besu këtë rol. Po, sigurisht, mos t'i shkon regjisori edhe pjesa ekipit, nuk e di sa so kisha arrit me dalë Rushja kjo që ka dalë. Duke pasur në fokus të tregimit një familje kosovare dhe përjetimet e saj që nga vitet e 90-ta, seriali Rushe është një lloj udhëtimit në kohë nëpërmjet skenave filmike. Kjo e bën të jetë tërheqës për grup mosha të ndryshme e posaçërisht për të rinjt. Pse kemi ardhur me Rushën është tema të cilat i trajtojmë, janë temat që na rrethojnë në përgjithshmëri, është si krim, korrupsion, rolin e gruas në shoqëni, zhvillimi i karrierës, problemet mentale, transtia, bullizmi, sidomos bullizmi në shkolla. Kështu që këto tema dëshëm që me pas ndikim me mënyrën që shi trajtojmë se cilën temë. Kemi pas edhe konsultime të ndryshme me persona përgjegjës për që shme i trajtu se cilën, edhe me pas një ndikim edhe ta audienca për se cilën tema edhe dhonë një mesaj, me përqu një mesaj. Ekipi aktorve, por edhe zhurma shkaktuar në rrjetet sociale para dhe pas lansimit e epizodit të parë, bën që Rushja të ketë vëmendjen maksimale, sidomos me emrin intrigues. Rushe ka vendos skenaristi, jetoni, me pas emrin Rushe, edhe që është të regova mas takimeve që i kemi pas me skenaristin, kër nga ka ardhë drafti, e kum pa, e kum lecu Rushe, edhe nuk, e pa ta, nuk keq, e para gjikova skenarin, të titulli e kum para gjikua, dhe thash, a, nashta nuk ka kërgjohë. Edhe mas të një, tu e lecu skenarin, edhe thash, kena pas dilem shumë të madhe lidhë me emnin, që nuk është që nga ka pëlqy edhe me nga marrë me njëherë si emër Rushe, se edhe kështu si Novk është të përdorë në prej gjeneratave ma të vjetra, nuk është të përdorë të Rushe në këtë gjeneratat e reja. Edhe, më shenetu e diskutu me skenaristin që pse bash Rushe, është një arsye që Rushe e ka emrin Vesa, personajë, mirë po gjysh i saj ja ka lënë emnin Novkën Rushe, edhe pas taj krejtë seriali lidhët në një farë mënyrë s'po ju të se dojnë mjë po, se nuk u dzej shumë me dhonë informata, po lidhët me gjyshin edhe me Rushën. Kështë që dere në fund të sezonit kuptohet pse seriali e ka emnin Rushën. Interesimi dhe opinionet e publikut në biserialin kanë rëndësi të madhe. Deri me tash ka pas komente shumë të mira, sugjerime shumë të mira, po edhe kritika. Në, për shembull, një pjesë që na ka bërë shumë përshtypje ka qenë që na me një skenë në episodin e parë kemi gabu. Ka qenë kur Arbeni e lën kartelën për foto në çantë të Rushja, kur e merë Rushja, çanta është të mbyllun, aje ka lën të hapun.
edhe na ka ikë si detaj, pavarësisht që jemi një ekip që rrim, po sene që ndodhen, kështu që një ndër komentet ka qenë që o, e keni harru qantën qenë, ama kur diskutohet për detaje ka që të vogla, atëherë na bëjke edhe muni mirë, që nuk ka në esen diçka shumë madhore që me umarë ose me kritiku. Tjetër një kritik që ka qenë me vend, është që kanë mendu që po e promovojmë gjuhën të sharat ose pjesë narkotike. Këta jë mundu që personalisht këmë hykum këtë komente, jë mundu me e të regu që na nuk e promovojmë gjuhën të sharat, mirë po është një realitet në Kosovë. Na nuk o që e promovojmë, po dojmë e të regu një realitet, edhe për mes që fse nuk e të regon realitetin, edhe pas taj më ardhme një zgjidhjes që qysh nuk duhet më konë kështu, nuk ki qysh me e trajtu. Edhe pas taj që fse ata dy personaje, qysh janë Armendi edhe Arsimi, nuk janë si generata vetë, edhe targeti i shoqëria nuk ka me e për cjellë serialin. E të lëndë të narkotike jena mundu mos me e trajtu si rezultat ose me e promovu, po jena të mundu në epizotat në vazhdim ka me upo që ajo trajtuot si proces, qysh 2-3 kanar dire atë. Rap artisti Capital T publikoj këngë me titullin Rushe, ku përveç kësaj, klipi bëri të kuptojmë se pikërisht kjo projekt u bë këngë zyrtare e këti seriali. Capital T ne kemi mik të gjirafës, ka ku që bashkëpunojmë, jo nuk ka qenë me diçka që ka qenë publike, po edhe kemi mitësi shumë të mirë me Capital T. Edhe kërë pasi që e kemi përfundu epizodin e parë, ja kemi dërgu edhe kemi ftu që me kryu theme song të Rushës Capital T. Edhe pasi që e ka pa epizodin e parë, u konë shumë pro për me bashkëpunimit edhe e ka kryu kongën edhe ka qenë shumë, se duna me e cek, është një ndër njerës që janë shumë të përkushtume edhe për një me e vrenë që kanë dashni për profesionin, njërës të tilë që e vrenë që kanë dashni për profesionin e vetë, një ndërta ka qenë Trimi, që u përkushtu shumë, ka kriju, kina qenë non-stop në kontakt që në adishim qka po dojmë, qëpar mesajji po dojmë e dhonë me kongën, po e ati aje ditë ma mirë qysh me e kriju tekstin, edhe ka kriju tekstin i cili edhe teksti ka të bëj me serialin Rushe. Edhe pas taj e kemi lansu 3 dit para serialit, po është një ndër bashkëpunimet matë mira që kemi pas, edhe jemi shumë falenderus ndaj Trimit që ka qenë ka gjë bashkëpunus edhe ka qenë bështetësi, një ndër bështetësit e partë të Rushës. Në projekt është punuar më shumë se një vit, kurse pjesë e ti janë disa nga aktorët më të famshëm kosovar të disa gjeneratave. Produksioni ka parapar që serialit të ketë 2 sezone me 10 epizode, me mundësi vazhdimi. Me Sena Ofeld, për më shumë video si kjo, juftoj të bëni subscribe në kanalin zyrtar të ATV-s në YouTube.